A je i qetë? Jo, jam mirë në anë e motër, mashallah. Në Çfarë Pret ta do të evitoj. Pret. Çfarë do ashtu si Dy gjytë? makinat e TikTokut, Semi Dubajt me Alexishën. Pa marcia, pa! E, a futen Klevjen Burger, shokun tanë ngushtër. I kërku mërsi, i po ta në zonë. E nga vllazë ti pasi probleme, është. Nuk të ngjoj. Kur t'jesh i qetë, më thuj. Kur t'jesh i qetë, më thuj, vllai. Bodyguarda si lan me himena. Fito ti, Marcia, pa. fito ti o Mojsi. Jo, fiton tire. Po është VIP dhe plager gjynë e elektyrë, pse ti e Po meriton. ç'punë ke ti e vlla tani që flet kështu tani? Ç'a do tani? Do në na A von ti, tjetër o Mojsi? me nane motër që të shame, që i ka shkruajt që të mesazhe kanë mi kushtu sa gjyca kompanisë, o vdesun. Unë e kam da, unë kartë e shpirtin kam, o figurë. Unë s'ma kare, me tek sot, O kartë e figurë. shpirtin kam. O figurë, po ti a ishe në rregull o figurë, ç'a ke? Jo, vetë më kanë sha dje dzia, pa ju basi që janë mbledh, pa marrë dzia me dritonin, me semin, ky të komentu poshtë, kam ja pshurr grun ty, semi do baj do të pshurr grun në gojë. I Aha. po dilim prej. I ga Mojsi, t'kam vlla, i ga Po, Mojsi. po duke se je nga Allia së shu, a je gangster ti? Po ç'a gangster je vlla, ti sha tjetri këtu, unë këtu për ç'a i sha vlla? Po mirë, dil pra aty Olës Nazarit, më shaje njam live-in tani je burr. Po vlla, kush do të sha ti Okej, live-in? rregull, nuk do me të sha. Më shaje Po, mu po. njanin live-in tan, edhe foto dhe tim list pastaj. Ç'a bën po person Prit. mi tani? Jo, më shaje pra, kështu i takon. A do ti mos me të Po sha vlla, unë njerëz? live-in tim ty të ka shajt njëri? Po unë jam live-in tim, a jam të sha Po live-in tan. mirë, po ti jam futë mu tani. A të ka shajt Po, njëri po, ti në live me mu, edhe kam nejtën? Okej, A fiton të ka ti. shajt në një deri më sot? Okej, Ka Fiton ti. shajt në një? Rregull, fiton ti. Mirë, po a të ka shajt në një, vetëm këtë më Jo, thënë. kërkush nuk ka sha. Po shaj ke, po pse më ve mu në setër? Okej, më fal, fiton ti. vëllai. Po e pra, vlla, do unë të thash edhe shpar hika, thash ku Më fal, vëllai. Vetëm me ty nuk du mu ngatrure. Fiton Ka ti. vlla, vlla, mos na fut E, sa fiton ti, fiton ti. Nuk fitoj unë, vlla, fito tamon fjala që është. Fiton ti, fiton ti, më fal. Sha ke, vlla, qetëso për vetëm tatën. mos. Fiton ti. Po shok, a ti themi shokut sjelli tek e bar qetësohesh ja. Fiton ti. Futja tre pompa bar, po su qetësove put na bosh. Fiton ti. Më fal. Ka ke, sha ke. Fiton ti. Po nuk të shoh të të shumë, si se ke qenë jem rregull, s'ke nevojë me qenë shumë. Fiton ti, vëllai. Më fal. Fal e shumë. Me ty nuk do mu zanër. Pavarësisht se ke shefi qik famën, po fiton. E kam unë qef famën, po pse më si e kam qef famën, më thuj ti. Ë? Kur më ka mungu fama mu në jetë? Fiton ti. Po e kur më ka mungu fama? Je djali i mirë, nxjerr nuk do me të rënë qafë. Falë ti. Jo, A bla, jeni këtu, ja, vlla, shih këtu, ja. unë, ne kena kalu në live e mirë. Tani ti ke i keq kuptim me filanin. Pse duhet me, po vlla, Po mirë, vëllai, mba mute, ja, mba mute, mba mute. jo, hika, unë e po S'ma çfarë bi, dush. pa mute, pa Hika, mute. hika respekte. Po mba mute. Po, Pa hika, mërzia, pa. Qa thua, për këtë? Tani e vlla nesër, pastaj ndrregullohet muhabeti, dalim ne të këqij, vllai. E kupton, rregullohen muhabeti është 100%, se nesër rregullohet muhabeti, e zem. Çfarë pune kam? Çfarë pune e shoh? Çfarë pune kam, vlla? Mos shani po e vera, mos shkruani as koment, as e gjatë këqija, ju kam havera, na leni rahat. O gosta, o vllai, është gjëja më e thjeshtë është me u sha, vlla. Me u sha, me shajti person këtu tani. A zoti madh me shajt, po ja e shaj unë Alex Vishën, po e shaj unë, zot na falë se kurrë s'më, po, po e shaj unë, a mora famën se e shaj, po 2 minuta e 2 minuta do vinë 5.000 veta, se do shaj Alex Vishën, thojnë kush është ky që shajt Alex Vishën. Edhe ikën ato shumë. Po që ta mash live-in, në që të kesh njerëz, dashamirës, duhet dish me e majtë, shoki, se me të shajt me një minutë është, një minutë, o vllai, ta kujtojnë, po e vllai, he mër gango që mi ke majnë shafti këta, he mër gango im, gango shajti e vllai, po shate 2 minuta, pastaj të mate 5 orë me muhabet, me 100 argumente, me 100 gjona, kupto, jo kot, shpunë e ke, vllai. Po Gango do dali, po Gango s'do ketë komu për TikTokun, o havera. Gango TikTokun i ngeci në momenti që iku në Dubai, ngeci drejt për drejt, se s'kishte çfarë me bo me vërtet. Ka qenë, ka kalu shumë për kupi Gango, që ka arrit deri aty ku ju arriti, kupton se s'janë të kollaj, vllai. Le ça thote Peqinci me Moisin që është jeta e lirë në Dubai. Po ça din këta për jetën në Dubai o vllai se në Dubai 6-7 mijë euro bo shpia me flejt gjumë. Jo me hongër, jo me pi, jo me këto, jo ato, jo ato. Këta, a kupton, është jetë e vështirë vllai, kur shkon nga zero. Edhe Gango nga halli, po tani kur dali që do jetë libertar i gjithi, e keni vetëm nëpër koncerte, edhe vetëm nëpër jetë luksi. Nuk ka mo kështu. TikTokun do ta ketë me hy, me promovu naj kongë, me hy me bo naj muhabet për qef me naj shok i orë një javë, po s'do, s'ka shanse vllai. Me mretin, me Noizin, me Noizin, Noizin punë të vet, Gangon punë të vet, s'kan më qa, s'kan gjë me pas. Kanë kalu të gjitha gjonat, secili punë të vet. A, erdi prapë. Po mërzia, po, Olc Nazari, 30 vjet kangtar, mafioz, rapist, burgazi, ik nga live Si Po ik nga live, moj, moj si, se unë tani me ty kam nejt, me Alex Disën kam hungur buk, me Semin kam nejt, kam hungur buk në ditëlindjen e, e çunit Aleksit. Tani ti po, ti po kap ti deri dje, Semi kena qenë të dy bashkë, kena dalë me nimu diko, a e ma men? Ha, ba, bravo, që ka nimu ai? Ka nimu Mojsir, me lekët e popullit, ai ka nimu këtë temin, për famër. Si ka nimu? Pse- Për famë, pse edhe robt e pse do i shtëpisë për mohosh? famë. ha? Në në motë këtë për famë i bën. Si e vlla, e, por për famë, për famë puna vetë vlla, atë punë e kanë Po kum rrot kari ka ka nimu ai? Po kum ha kari mu që ka ka Po nimu? mirë, atë punë e Ha? kanë dorë Po të vije pra, të vije të mbjen qafë, mua e shi fort. Po pse më të ram Kuma, qafë? ua, ja, ua, ka nimu. Po ka nimu edhe Big Daddy njerëzit, po doli pedofil të kap kalamajt në përdhoma. A kupton, o figur? Po ç'a, po puna Ha? Big Daddy-t më vlla se ç'a ka Po, bërë. po e, edhe Big Daddy në anë e motë ka nimu njerëz, po doli e t'ju fut karucin fëmijëve. Po e nuk na Po takon figur. ne me bë këtë Ha? muhabet, është. Po mirë, shiko ti se, o, puna Semit ka marrë fund që në orën 10 dje mas ditës. It's over. Jo, jo. Po mirë vlla, moj si tani. Aja, po, ai, ai kishte hi dje me Aleksin, mram. Ama shove mu videon ti, e më the hare moj si që ke thënë për mu. A të thash më falë në privat. A Po, kupton? po. Okej. A e pave videon që kishte thënë Aleksi e drejtoni të komentu ky motër shiri, ky sem Po shkërbat. mos shaj vlla tani vlla, foli është. Po do të shi grun prar, A, do po. shi grunër. Po pse më sjell mu Po këtu? do sa më shi sjell? grun mër. Po, moj, E si do po- shi bashkë me popën, do shi grun. Ika, moj, si, Po mos shaj thot. Po eka aq Nazari edhe ti. Fut Ika. blok e ik mirë pas. Po Ika çfarë shumë. shumë vlla, ti tani shat, merr mu me shajt. O ç'a tipi e vlla, o ç'a na ka gjetë vlla. Tu më fut për kastile, për si kalamar, nëse janë kalamar, vlla. Ti ke të fitoj në gift, po normal do fitoj në gift, se mos me fitu. S'ka ngel pederast pa fitu gift e këto. Ta mund që në nga gjithë. Apo bjerë në master. Ultras. Mos boni intriga, vera në leni të rëzia. Ky përçe, për të futemi çik me përçen, bëjmë çik gallalla.